Arta mirë se erdhe në hapësirën e pasqyrës shqiptare. Ju faleminderit shumë për ftesën. Unë mora për jush një ftesë para rreth 2 muajsh, mos gaboj, ishte fjala për të marrë pjesë në një ceremoni përkujtimore të mbritjes së refugjatëve shqiptarë nga Kosova në Kanada, në kuadër të operacionit Parasol. Ishte një ngjarje që u mbajt më 11 maj, ku unë për fat keq nuk arrita dot të isha i pranishëm, po ku ka më mirë se sa të marr një, si thua, një raport të asaj që ndodhi më 11 maj për jush që jeni dhe me profesion gazetare, apo jo. Po. Mund na përshkruani për çfarë bëhet fjalë në këtë ngjarje të 11 majit? Po, faleminderit. Kjo ngjarje ka qenë me të vërtetë një ngjarje historike e mbushur me plot emocione. Muzeu i Emigracionit Pier 21 filloi e krijoi një ekspozitë veçantësh për Operation Parasol. Dhe unë dhe Ulsa Morina nga Alberta kemi punu për eventi që ti bashkangjitit edhe ekspozitës. Pra natën një dhe të majtë ka që një natë shumë, me të vërtet shumë emocionale e cila shfaqi edhe traumat e njerëzve që ende i kanë fatkeqësisht disa të janë ato që nuk shërohen kur dhe rrëfimet e grave të cilat ishin prezente të mbijetuara, por edhe kemi pasur ish refugjat të cilit kanë arë nga Anëmban Kanadaja dhe jam shumë njohëse për mbështetjen e të gjithë shqiptarëve të cilit kanë arë nga edhe shtetet e bashkuara të Amerikës, por edhe nga Kosova. Tani, për juve kjo ka një domethënie të madhe, sepse besoj për vetë faktin që ju keni qenë pjesë e operacionit Parasol. Domethënë, keni qenë një ndër ato refugjate të marra përsipër nga qeveria kanadeze për të shpërngulur prej kampeve të Maqedonisë drejt Kanadas. Si e kujtoni ju këtë operacion? Sa vjeç ishit atëherë dhe në çfarë rrethana u ndodhët në Maqedoni? Po, faleminderit. Unë në fakt i mbusha 13 vjetë në kampin e Stankovencit në refugee camp në Stankovenc. Dhe si krej shqiptare gjatë luftës, ne patëm një ultimatum të talishon shtëpin ton dhe shtëpia jon u dëgjë para syve të mi. Dhe në atë moment i premtova vetës që një ditë nëse pështoj nga lufta do t'i tregoj botës rrëfimin dhe pa drejtësit që po ndodhë dhe shtetin tonë, por si që ndodhë shumë herë për mua konfidenca, unë e kuptova që konfidenca ime u dëgjë atë natë bashkë me zjarin, dhe kanadezët e ndërtuan konfidencën të thonë pak nga pak, piece by piece, si thonë edhe këta, mikpritja kanadeze rrët neve, si refugjis ka qenë me të vërtet një mikpritje e jashtëzakonshme, ata vetë zemën shkas në dhanë, na kanë ofru gjithë të mira dhe para një muje unë pashtu e pata edhe një takim me federal leaders në Ottawa të cilët me të vërtet e vlerësojnë Operation Parasol dhe refugjatë e Kosovës si një success story dhe e cila ka hap udhë edhe për tani për refugjatë nga Ukraina edhe me Siria dhe të tjerë. Ju jetonit në Prishtinë? Ne kemi jetu në Gjilan me një fshat Gjilan. Filipnik të Gjilanit, babi se që dini mirë me artë, me kulturë, dhe kemi pas një jetë normale para luftës, ndashtë edhe pak privilege dhe jetë kemi pas fakti që prind ju marë me artë, edhe mbrenda
tëmbëtore jeta, ai vend jeta jeme u bë për një vajzë normale duke i humbë gjithçka brenda 12 orëve. Dhe unë pra ta që më njohëm që nga fillimi që ku morën kanat, unë gjithmonë kam qenë ma ndryshe, kam folë për krizën e Kosovë, kam folë për drejtat të fëmijëve edhe para 2-3 muaje, po ashtu kam folë edhe me International Institute of Genocide, që t'i shpalosin edhe trupat që ende nuk gjinden, trupat të mshehura, si që kemi njerëz edhe në kanal si Fatmi Refika, e cila është në Toronto, cila familja saj ende nuk e din ku është trupi i vllaut saj, i motrës saj, dhe pashtu publikisht kam kërku që Serbia që të fillojmë me Kosovën një proces të pajtimit, se na që jenë arritë në kanat, ndoshta jemi pak më ndryshe, na kemi mësu mënyrë patësore më zgjedh konfliktet, dhe unë publikisht kam kërku që të filloj një proces i pajtimit, një proces paqësor mes dy shteteve, se si Kanada ashtu neve na mëson që të kemi pajtim, që të kemi mënyrë paqësore, dhe për mu kjo është shumë rëndësishme se nuk kemi llogari mi ripërtri ato trauma, ripërtri ato tane që na ka ndodhur fatkeqësisht. Pajtim pa kushte apo me kushte? Me kushte, cili është kushti kryesor për të pajtuar? Si që kam thënë edhe në intervistën për International Genocide, kushtet kryesore numër një është acknowledging war crimes, së për të shme thënë shqip, me pranu që i kam bua të krimet të luftës, mi shpalos trupat të cilat ende nuk gjinden në Kosovë, edhe mi ndalu kërcënimet ndaj Kosovës, mi ndalu kërcënimet të cilat ende vazhdojnë dhe e kërcënojnë paqen në rajon. Po ashtu, Serbia vazhdojnë me përdor intimidation, teknikat e intimidation, kërcënime dhe na enda kemi frikë që i kemi fshqenjë ata. Dhe friga enda, për shembull, unë në vitin kaluar kam qenë në Kosovë dhe njerëz enda kanë frikë që mos përfillon një luftë të re, enda kanë frikë që i kemi sërbët fshqinjë, dhe këto kushte duhet të plëson për me fillu procesin e pajtimit, se nuk kemi llogari, mi ripërtri traumat edhe si që pam në eventin ton, edhe mas 25 vite ende njerës ju shfaqen ato traumat, na përkujtu në dhimbjet e luftës që shumica ende i kanë fatkeqësisht njerës që kanë pas na unë kam qenë me fatse e vetëm sen që kena hub ka qenë shtëpia, po njerës kanë hub, antarë të familjës kanë hub, ende kemi në anë të cilat e presin, e shtrojnë bukën edhe e presin me hyrë djalja po vajza sajnë se ende nuk e kanë pas shansën me dhonë atë glemë të mirën e fundit. Mund më bëni një përshkrim të shpejt të ekspozitës edhe të veprimtarisë që pasoi ekspozitën, programit artistik me sapash, kishte edhe valltar të veshur me kostumet tona kombëtare. Çfarë ndodhi të më thënë gjatë veprimtarisë 11 majit? Po, ekspozita e përmban një teddy bear, të cilin ka qenë jemi personal, që na ka ndonë kur kena zhdryp nga avioni, se e të në kanat, është pjesë ekspozitës, po ashtu jenë disa foto dhe përshkrime si që ka ndonë Operation Parasol, dhe ajo ende është derin fund të korikit në Pier 21, kështë nëse vjende dikush nga Toronto apo nga vendet tjera në Halifax, ekspozita do jetë e hapur deri në fund të korrikit. Ka qenë një natë me shumë emocione të rënda. Edhe ata shqiponjat e vogla vërtet
na kanë dhënë shpresat natë, na kanë dhënë pak gëzim, edhe ka qenë shumë shumë e bukur dhe përgjithmonë jemi falënderues për mbështetjen e Ramazan Kellezit dhe atyre dhe poshtë edhe muzeit Pirtu Njëman. Kemi pas atë natë poshtu edhe të mbjetuarat nga lufta Vafsi e Krasniqi Gudman edhe Shyreti Sulejmani e cila është një nga mbjetuar, por ka qenë edhe refugjate në Kanada. Ajo është shumë frikë, vetëm nga para 5 vite ka dalë publik me shtori dhe në Halifax që ka qenë eventi i parë për shyretën dhe besoj që do ketë edhe ma shumë mbështetje për shyretën në Kanada, se ajo ka shprej se nuk ka pas mbështetjen e njëjtë nga Kanadaja si që ka pas vasfijen në SBA. Dhe shpresoj kjo është vetëm një nga eventet e para dhe shpresoj që aje ka me pas më shumë mbështetje në Kanada. Kemi pas prezent pashtu edhe konsul general nga SBA për prezent Lara Carr. Kemi pas edhe Nova Scotia Minister of Immigration Jill Balzer cila kam bajt fjallim. Dhe kemi pas një falënderim special për Shqipërinë, të cilën e kemi pas folës nga Toronto, Tajland, Dedaj, si që shprej shumë bukur Tajlandi, Shqipëria ka pranu 600.000 refugjat, ka abderen edhe në shtëpit e tyre, e kujvëllant i bjen si kur Kanada jam marë 7 milion refugjat. Edhe pse Shqipëria në atë kohë i ka pas sfidat e veta si shtetë, sfidat ekonomike, prapë se prapë ka hapë derën për neve shqiptare të Kosovës, kemi ngrënë bukë bashkë me sofrat e tyre dhe definitivisht ne do jemi falimderues ashtu si për Kanadan, por edhe për Shqipërinë tanë jetën.